Dera Bashkisë Shkodër ka qenë gjithmonë e hapur për të bashkëpunuar dhe se ministri jashtëm Ditmir Bushati, një erësh dhe deputet i zonës, është i mirëpritur të jap kontributin e tij, por këto 5 vite ne nuk kemi pas ndonjë angazhim në këtë drejtim. Ka qenë kjo përgjigje e kryetares së Bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi pas deklaratës së ministrit të jashtëm Bushati, i cili fton Bashkinë Shkodër të bëhet pjesë e nismave. Dera Bashkisë Shkodër ka qenë e hapur, është e hapur për çdo që don Shkodrën dhe don të kontribuaj për Shkodrën. Ditmiri ka pasur mundësinë ta bëj këtë, jo vetëm me fjalë, ka qenë ministër për 5 vite, dhe për te fjalëve ne të gjithë ju shkodranët përmes jush, nuk e di se kanë parë ndonjë projekt të investuar, qoftë edhe apo ide të investuar nga Zoti Bushati, por edhe në këtë rast edhe nga qeveria. Sigurisht, për te fjalëve të retorike, e vlefshme është që kontributi duhet jetë real dhe kontributi pritet që të jetë real. Edhe pas 5 vitesh përsëri Shkodra dhe shkodranët janë të hapur mezi presin që të kenë mundësinë që projektet që ne kemi paraqitur të financohen. Në lidhje me planin rregullues dhe pengesat në zbatimin e tij, Ademi shprehet se sipas informacioneve të saj janë çështje teknike dhe se nuk më duket e arsyeshme që për çështje të tilla të zvarritet aq shumë gjatë nisja e zbatimit të këtij plani. Ne kemi si bashki kemi punuar shpejt. Kemi qenë ndër bashkitë e para që jemi angazhuar për ta bërë planin e përgjithshëm vendor, ndoshta brenda afateve me cilat ne kishim parashikuar më pak se 2 vjet, dhe nga ana tjetër tani presim që të zbardhet. Unë nuk mendoj që për arsye teknike duhet të vonoj dhe kjo është dëm që i bë qytetit të Shkodrës. Apeli është që sa më shpejt të kryen procedurat teknike. Shpresoj që të jenë vetëm teknike për të vijuar më pas me hapjen rrugë të gjithë atyre që kanë interesa për të investuar në Shkodër. Kryetaria Bashkisë Shkodër Voltan Ademi u shpreh se është e gatshme të bashkëpunojë në të mirë të Shkodrës në investime në infrastrukturë, ku pjesa më e madhe e investimeve si ai i thethit apo dhe i lumit Buna janë donacione dhe projekte të iniciuara nga institucioni që ajo drejton.